Partia Demokratike i cilëson mjaft shqetësuese shkarkimet në administratën publike. Deputeti Oert Bylykbashi theksoi se qeveria po shkel vendimin e gjykatës kushtetuese, por dhe vet akti normativ antikushtetues. Sipas tij që nga data 1 janar 2014, edhe akti normativ ndalon çdo rekrutim sipas ligjit të vjetër. Çdo punësim i ri pas datës 1 janar 2014, sipas deputetit demokrat është nul dhe nuk prodhon asnjë efekt juridik. Edhe truku që kjo qeveri përdori në shkeljet kushtetutës, duke filluar nga data 1 janar, nuk funksionon më. Çdo vend vakant mund të plotësohet tashmë vetëm me procedurat e ligjit të ri të nëpunësit civil. Pra deri në datë 1 prill, qeveria i ka duar të lidhura edhe sipas vet aktit të saj normativ dhe nuk mund të rekrutojë militantët e saj. Çdo punësim i ri pas datës 1 janar është absolutisht i pavlefshëm, është nul dhe nuk prodhon asnjë efekt juridik. Bylykbashi i ka bërë thirrje majorancës të ndalë shkarkimet e paligjshme, si dhe paralajmëroi drejtoreshën e departamentit të administratës publike se do të mbajë përgjegjësi penale për shpërdorim detyre. Sigurojmë të gjithë nëpunësit civil të shkarkuar pas datës 1 tetor 2013, se edhe këto shkarkime do të shpallen nul dhe absolutisht pavleshme sapo gjykata kushtetuese të zbardhë vendimin e saj. Partia Demokratike i bën thirrje qeverisë të ndalë shkarkimet e paligjshme si dhe paralajmëron sërish drejtoreshën e departamentit të administratës publike dhe çdo drejtues institucioni apo zyrtar tjetër me përgjegjësi në rekrutimin e personelit, se do të mbajnë përgjegjësi penale për shpërdorim detyre dhe dëm ekonomik, pasojë e ardhur nga ky shpërdorim flagrant.